Nashta keni pas me mbulu diçka tjetër, mirë po ja që tashmë po takohemi është një qëndisë i Qeverisë Haradinaj dhe bashkarisht me kolegët nga Instituti për Ullumtime dhe Analiza Sociale kena bërë një ullumtim të shpejt dhe të shkurtër për kënaqëmërinë e qytetarëve në raport me Qeverisën Haradinaj. Deri tash keni pa besoj shpesh debate, diskutime, trajtime të temave të ndryshme me të cilën është ballafaquar kjo qeverisje në qënditjen e saj të parë, mirë po në të gjitha rastet pothuajse është lënë ana shtetari i Kosovës dhe qeverisa bëhet për shtetarët dhe nuk bëhet për ekspertët. Prandaj kena dashur që ta shohim se sa shtetarët në fakt janë të kënaqur me këtë qeverisje 100 ditëshe. Ajo sa është e rëndësishme për të njohur pak a shumë edhe me institutin, po edhe me metodologjinë që ne kena përdorur për këtë ullumtim. Instituti për Ullumtime dhe Analiza Sociale radhitet ndër institutet e reja të cilat funksionojnë në Kosovë dhe për qëllim ka analizimin dhe vlerësimin e problematikave sociale me të cilat ballafaqohet shoqëria jonë. Ndërsa sa i përket problematikës në fjalë, pra në qënditjen e Qeverisë Haradinaj, ne kemi dashur përmes një pyetësori me 900 respondentë nga gjithë 7 qendrat kryesore të Kosovës të masim se sa ata din për qeverisjen, sa ata janë të kënaqur, cilat janë temat kryesore me të cilat është ballafaquar kjo qeverisje, cilat kanë qenë sfidat dhe cilat pritën të jenë sfidat në 100 ditën e ardhshme të kësaj qeverisje. Gjithsesi ne kena bërë edhe një krahasim me 100 ditën e Qeverisë Haradinaj. Për gjitha këto do t'i mësoj në vijim, mirë po paraprakisht duhet t'ju tregoj pak a shumë për seksionin e parë të ullumtimit, i cili përfshin, i cili dihet pra aspekti gjinor, janë të ndarë në CV-n. 32% e respondentëve i përkasin gjinjës femërore, duket se femrat pak marrin pjesë të për ullumtime, shkaku që nuk janë shumë të interesuara, po për arsye të tjera, ndërsa 68% e respondentëve që kanë marrë pjesë në këtë ullumtim janë meshkuj. Për sa i përket moshës, mosha CV-n 18 deri në 25%, 25 vjet kanë marrë pjesë 19% e respondentëve, përkatësisht 19% e respondentëve i përkasin kësaj moshe. 22% e respondentëve i përkasin moshës 18 deri në 60 vjet. Pjesa tjetër, që është pjesa më e madhe, 26 deri në 40 vjet, janë 39% e respondentëve, kurse mbi 60 vjet, pra kanë marrë pjesë 28% e total respondentëve. Për me na tregu pak a shumë për gjetjet e këtij ullumtimi, ne thojmë zotja Janovën, kolegun tonë, zotja Janova, për me na tregu për gjetjet kryesore të këtij ullumtimi, njëkohësisht pas prezantimit ju ftuam që debatojmë bashkërisht për me gjetë ato që nashta se kena përfshi komplet në këtë ullumtim. Gjithsesi urojmë festat edhe shihemi pas pak. Që kam mësimin e kësaj mikrofonat të, që sybe nga njue. Për shumë se edhe me dole që pepe nga në pak. Dhe për shëndetit për gjithë, jam Arjen Melova, jam koordinatori i projektit. Pyetja e parë për respondentët tonë ka qenë a keni ndonjë njohuri për planin qeverisë të Qeverisë Haradinaj. 69% e qytetarëve tonë janë përgjigjur se nuk kanë njohuri rreth planit qeverisë të Qeverisë Haradinaj, ndërsa 31% janë përgjigjur po që kanë një njohuri për planin qeverisës. Pyetja e dytë, cilat janë fushat kryesore me të cilat po merret qeveria Haradinaj? 32% e qytetarëve mendojnë se është integrimi evropian, 23% është infrastruktura, 19% është shëndetësia, 8% është papunësia, arsimi dhe fushat tjera të cilat ai kanë vlerësuar që po mirën. Pyetja e tretë, cilat janë problemet kryesore me të cilat është ballafaquar qeveria Haradinaj? 58% e qytetarëve mendojnë se qeveria Haradinaj problem kryesor gjatë mandatit të tij 100 ditë e ka pas zemërkacionin. 30% mendojnë se problemi që ballafaquar është liberalizimi i vizave, 7% është kriza energjetike dhe 5% janë tema tjera. Në pyetjen e katërt, cilat janë 3 arritjet më të mëdha të qeverisë Haradinaj, qytetarët tanë janë përgjigjur se 32% mendojnë që është energjetika se përket shpërndësimit në Shqipërinë dhe Hadë dhe ndërtimit të centralit të rinj. 28
10% mendojnë që është shëndetësia, kanë parë një, sepse kjo ka qenë një pyetje e hapur dhe në komentet e tyre kemi parë që ata kanë parë një përkushtim të Qeverisë Haradinaj me vizita shpeshta në ÇKK dhe disa lëvizje që i ka bërë. Por 28% mendojnë që është shëndetësia, 17% mendojnë që është stimulimi i prodhimeve vendore që është marrë nga Ministria e Industrisë dhe Tregtisë. Pastaj janë 10% janë arsimi, zhvillimi ekonomik dhe të tjera. Pyetjen e 5, cilat janë 3 dështimet më të mëdha të Qeverisë Haradinaj? Qytetarët mendojnë se janë shpenzimet e mëdha, do të thotë numri i madh i ministra, zëvendës kryeministra, zëvendës ministrë dhe shpenzimet që është direkt taks që paguajnë qytetarët, ata shpenzojnë për këtë kabinet qeveritar. 47% do të thotë janë për shpenzime qeveritare, 28% mendojnë se është mos liberalizimit i viza, për shkak se zoti Haradinaj pa premtuar që në anën 100 e tij do të bëjë liberalizimin e viza. Pastaj 25% e qytetarëve mendojnë se është papunësia, që nuk kanë pasur ndonjë lëvizje të zotit Haradinaj se përket zgjidhjes së papunësisë. Pyetja e 6. Ne kemi bërë një pyetje të hapur që kemi krahasuar, do të thotë 100 e Qeverisë Haradinaj me 100 e Qeverisë Mustafa. Në pyetjen tonë se çka mendoni që kanë pas problem 100 të para këto dy qeveri, do të thotë qeveria Mustafa dhe qeveria Haradinaj, qytetarët kanë menduar se problemi kryesor, do të thotë në këto 100 është numri i vogël i deputetëve të koalicionit qeveritar të qeverisë Haradinaj. Krahasim me qeverinë Mustafa që kishte 2/3. Nëse çështja e dytë që ne kemi debatuar te qeveria Haradinaj është rritja e normave shpenzimeve qeveritare, shpenzimet e luksit, që ata thonë që qeveria Haradinaj veç po i rritë shpenzimet, ndërsa qeveria Mustafa kishte marrë disa vendime që të ndalonte ato shpenzime. Thuhet se një problem të njëjtë edhe qeveria Mustafa, tashmë edhe qeveria Haradinaj, të 100 kishin me një ministër të komunitetit serb. Qeveria Haradinaj kishte me rastin e Rikallë, ndërsa qeveria Mustafa kishte me rastin Jablanović, dhe dini se si ndodhi. Pastaj çështje tjera të cilat ne kemi vlerësuar 100 e parë të qeverisë Mustafa dhe të qeverisë Haradinaj. Qeveria Haradinaj e ka menaxhuar, ka pas guxim që të menaxhojë shpenzimin me shpejtësi dhe hate, përkundër që qeveria Mustafa nuk kishte guxim që të mirret me atë problematikë. Pastaj te qeveria Mustafa që kishte grevë në sektorin publik, siç në arsimi shëndetësia, qeveria Haradinaj nuk kishte si probleme këto 100 e parë. Tek qeveria Haradinaj është rritja e pagave për stafin politik, ndërsa qeveria Mustafa s'e ka pas. Ndërsa te qeveria Haradinaj nuk ka pas largim masiv të qytetarëve, siç kishte largim masiv të qytetarëve në 100 e parë të qeverisë Mustafa. Tu kanë qenë komente që i kanë dhënë qytetarët, respondentët tanë të cilët ne i kemi pyetur. Në pyetjen e 7, se vlerësoni pozicionin e Kosovës në raport me bashkësinë ndërkombëtare gjatë qeverisës Haradinaj për të 100. Kjo ka qenë një pyetje e hapur dhe 42% mendojnë se është mirë, për shkak se ata duan që ta kenë një qeveri që ka një agjendë, që di që një shteti pavarur dhe nuk do të nënshtrohet që dialogut në Bruksel dhe pasaj që qytetarët të cilët kanë veçuar në komentet të tyre është që zoti Haradinaj ka kërkuar që të ketë partneritetin me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe që ata të kyçen dialog me Serbinë. Ndërsa 35 mendojnë që deri diku mirë, shumë mirë mendojnë 12%, ndërsa keq mendojnë 19%. Sepse ata disa në komentet e tyre kuptimi negativ janë që ne do të jemi një shteteve rrugtare, që na kanë njohur sepse fakti jemi te këtu. Pyetja e tij, se vlerësoni qasjen e kryeministit Haradinaj në raport me qeverisën e vendit. Ne kemi edhe kjo ka qenë një pyetje e hapur, se vlerësoni ata personalisht kryeministin Haradinaj, cila shasa tina në raport me resurset qeverisë, e quajnë dinamike, transparent, komguls, popullist dhe të tjera. E quajnë komguls sepse ai ka dini pak natyrën e punës tramushë që ai kur vendos diçka, siç është rasti i fundit me ministrinë se për rastet në Kumanov, që edhe pavarësisht që s'kishte bazë ligjore, ai mori një vendim. Dhe qytetarët i kujtojnë këtë moment edhe kanë dhënë këtë perceptim për dinamikën e qeverisë Haradinaj. Pyetja 9,
A e lidhni fatin e qeverisë Haradinaj me demokracion me malin e zi? 68% e respondentëve tanë janë përgjigjur që po, ndërsa 32% janë përgjigjur që ju. Sa pyetja 10 dhe e fundit, cilat janë problemet me të cilat do të ballafaqohet qeveria Haradinaj në 100 ditë që në ardhshëm? Problemet të cilat ajo do të ballafaqohet edhe në 100 ditë, thuajse pak janë të njëjta sepse këto janë problemet pas zgjidhur në 100 ditën e parë dhe do ta përcjellin në këtë 100 ditën e dytë. 32% mendojnë që është demarkacioni, 23% mendojnë që është liberalizimi i viza. Pastaj kemi gjykatën speciale me 28%, kemi asociacionin të komunave serbe, si dhe themelimin me 8% mendojnë që është themelimi i ushtrisë së Kosovës. Qytetarët mendojnë se me këto probleme do të ballafaqohet qeveria Haradinaj në 100 ditë që në ardhshëm. Faleminderit shumë që keni pyetje. Nëse keni pyetje, na sigurisht se kjo është një prezantim pak a shumë i shkurtër i gjetjeve, por sigurisht na jemi të gatshëm të debatojmë secilën pikë, nëse ju i keni evidentuar, nëse jeni të interesuar me të tregu se pse janë këto të dhëna, nëse jeni të gatshëm edhe hapim debatin edhe i me presim pyetjet e juve të gazetarëve. Atëherë faleminderit, no? A ka pas edhe tjera specifika ose kualifikimet këtyre që ju janë drejtu pyetësorit? Apo veç kush ka qelluar, qysh i keni? Jo, nuk ishte këtu, mos ta ishte e rastit, pra ashtu kush ka si treti, pasti ju dini këtu mënyrën e zgjedhjes së mostrës, pra mostra ka qenë e rastit dhe respondentit një përgjigje vartësisht pra duke i gjetur respondentët e rastit. Pra kjo është metodologjia që kemi përdorur. Nëse doni pyetje ne mund të diskutojmë bashkërisht se prej tyre, nëse jeni të interesuar më ndonë e pikë nëse fokus të veçantë, patjetër na jemi të gatshëm mi dhon përgjigje këtyre kërkesave. Pra baka shumë ajo çka e ka karakterizuar këtë qeverisje në 100 ditën e parë është një dinamizim më i madh i punëve, i angazhimeve për dallim nga qeveria Mustafa. Duket që qeveria Mustafa kishte një farë komuniteti të madh brenda numrit të madh të deputetëve, për dallim nga qeveria Haradinaj, i cili nuk ka një numër të madh, siç e thamë edhe në prezantim, pra nuk ka një numër të madh të deputetëve të koalicionit dhe potencialisht kjo mund të jetë një prej rreziqeve të tij eventuale, sepse me një ose dy vota dhe mund të bien koalicioni qeveritar. Qeveria Haradinaj kishte një numër, kishte një komunitet nga brenda, por duket se ballafaqimet me partinë tjetër të koalicionit, në Partinë Demokratike të Kosovës, nuk ishte arritur ta bënte një harmonizim të plot programit për dallim nga qeveria Haradinaj, që deri diku funksionon si unike dhe gjithë qeverisjen e ka marrë mbi supet e tij, është më dinamik, por ashtu siç e pamë edhe në prezantim, është më dinamik, pak a shumë është më transparent se sa qeveria Mustafa, por që ka të metat të tij, sepse ka shpenzime të jashtëzakonshme, përmes tyre synon ta ruaj stabilitetin brenda qeveritar. Njëkohësisht e met tjetër është që disa veprime për shkak të natyrës, siç ishte Rajoni për shkak të natyrës së tij, natyra e tij është më shumë populiste, veprimet janë më të shpejta, jo shumë mirë të mendume, jo shumë mirë të bazuar në ligj, por pak a shumë kjo është mënyra e funksionimit të tij edhe si kryeminist, po edhe si natyrë e qeverisjes brenda këtyre 100 ditëve. Nëse nuk keni pyetje tjera, na mund ta përmbyllim.